Kërkuat shefat i Lvokrit të zhurmoj fort të martën. Këtë kërkes pati në start të konferences trajneri Lirdaja në prag të ndeshjes kualifikuese në Ligën e Kampionëve mes Ballkanit dhe Ludogorets. Futbolli luhet për tifozët dhe me mbështetjen e tyre ndoshta me një ndeshje të vështirë do ishim shumë të suportuar, pra do kishim dhe lojtarin e 12. E ka të qartë që ekipi nga Bullgaria është kundërshtar shumë i fortë. Duke u përballur me një vlerë akoma më të madhe sa neve, nesër na vështirësohet edhe i del për detyrë çdo lojtari tek ne që t'japim më shumë se sa potenciali vet, pra nga po ta them në mënyrë popullore t'japi dhe shpirtin në fushë për shkak të përballjes me një ekip të fortë. Ndërsa futbolisti Armen Thaçi mezi po e pret këtë moment. Janë net evropianët që vetëm kush i përjeton e din knasin se çat japin këtu edhe këtu ndeshje se sot mirë janë, sot fortë janë edhe këtu ndeshje. Më vlen një sezon i tërë. Ballkani Ludogorets zhvillohet të martën brëma nga ora 24:05 në stadiumin Fadil Vukri në Prishtinë dhe transmetohet në platformën Art Motion.